Marveshja e Prespës nuk është arsyeja që çoi Greqinë zgjedhjet e parakoshme parlamentare, kështu u shpreh profesori universitar nga Greqia, Konstantinos Tsitsilikis. Ai u shpreh se marveshja është një hap pozitiv drejt miqësisë dhe bashkëpunimit më të madh ndërmjet dy fqinjeve. I don't think so that much. Nuk besoj se është për atë. Ndoshta kjo ka ndikuar vetëm tek një pjesë shumë e vogël e votuesve. Pas gjithë kësaj ka disa gjëra më të rëndësishme që ndikojnë tek votuesit që të mos votojnë për partinë e Sirizës. Gjithsesi do të kemi zgjedhje pas 4 javëve dhe do të shohim se çfarë do të ndodhë. Zgjedhjet e parakoshme në Greqi do të mbahen me 7 korrik. Këtë e konfirmoi dje kryeministri grek Alexis Tsipras në një intervistë për televizionin shtetëror grek RT. Ndërsa duke folur rreth marrëveshjes së Prespës, ai tha se ndjehet krenar pavarësisht çmimit politik. Ndërkohë që për profesorin e të drejtës ndërkombëtare Konstantinos Stratilatis, marrëveshja e Prespës është pjesa më e mirë e historisë së Ballkanit të shekullit 21. Për të dy vendet duhet të punojnë në zbatimin e plotë të kësaj marrëveshje. The key issue is not whether you have the green light. Çështja kryesore nuk është nëse ju merrni dritë jeshile ose jo për antarësim në Bashkimin Evropian, por çështja kryesore është se ju do të keni 30 kapituj para jush dhe do të kuptoni se nuk është vetëm çështje teknike të ndryshosh disa ligje. E gjithë shoqëria duhet të ndryshojë mentalitetin. Jo vetëm politikanët duhet të kenë përgjegjësinë për t'u çuar diku nëse nuk ndihmon edhe shoqëria, sepse ky është një proces. Pra nuk është diçka që shkon e e blen. Nëse nuk i ke parat, nuk e blen. Çështja nuk është ashtu e thjeshtë. Stratilatis tha se Ballkani ka arritur t'i dërgojë mesazh botës se edhe për çështjet më të ndjeshme mund të gjendet rrugë për kompromis, ndërsa marrëveshja e Prespës ishte bileta e Maqedonisë për në BE dhe marrja e datës është e padiskutueshme pa marr parasysh periudhën kohore.